Pra, agencia amerikane hapësirës NASA ishte ofruar sistemi diellor me një kontingjent të sofistikuar teleskopësh, satelitësh dhe anijesh hapësinore gjatë 50 vjetëve të historisë së vet. Sonte me rastin e këtij përvjetori hedhim një vështrim sondave automatike që disponon kjo agjenci për të eksploruar gjithësinë. Për gjysmë shekulli, agjencia NASA ka eksploruar universin me satelitët e saj, të cilët kanë mbledhur të dhëna dhe pamje nga hapësira. Teleskopi hapësirës Hubble, sonda Cassini, anijet e hapësirës Voyager dhe Phoenix janë vetëm disa nga qindra sonda dhe agjencisë që entuziasmojnë prej vitesh publikun. Çdo njëra nga këto sonda ka luajtur një rol të rëndësishëm në zgjerimin e njohuritë tona mbi hapësirën dhe pjesët më të larta të universit. Ja shtot shkencëtari i NASA-s David Williams. The Ranger, which was all it was just they just shot it. Fillimisht dërguam në hapësirë sondën Ranger. E nisëm atë direkt drejt hënës dhe ajo filloi të fotografojë pa pushim. Por disa nga fotografitë më të mira që kemi nga hëna janë bërë në vitet 60. Këto anijet hapësirës e tregonin kaq qartë hënën sa që ne e dinim se çdo të prisnim kur shkuam në hënë. Një numër sondash kanë hartuar dhe fotografuar, janë ulur apo edhe kanë ecur në planetin Mars, duke ofruar pamje të shkëlqyera të planetit kuq, dëshmi të pranisë së ujit atje dhe shumë më tepër se kaq. Ania Phoenix, e cila ndodhet atje për momentin, po fotografon, si dhe po analizon përbërjen e planetit dhe të atmosferës së tij. Ndoshta sondat Voyager kanë qenë më të jashtëzakonshme. Ato u dërguan atje në vitin 1977 dhe ndonë se mendohet të kishin një jetëgjatësi për i vetëm 5 vjetësh, vazhdojnë të bëjnë punën e tyre në përplanete. Historiani i hapësirës Richard Lonis thosë se sonda Voyager i ka kaluar të gjitha parashikimet. Pasi kanë observuar planetet Jupiter, Saturn, dy sondat Voyager vazhduan misionin e tyre në planetet Uran dhe Neptun. Sipas shkencëtarit agjencisë Ed Stone, discovered world after world which had just been points of light and projekt pas projekti ne zbuluam të gjitha pikat e dritës dhe të gjitha ato ishin të ndryshme. Si shkencëtar për mua kjo ishte një periudhë jashtëzakonshme zbulimesh dhe ne vazhdojmë edhe sot të zbulojmë gjëra që nuk i kemi parë ndonjëherë. Sonda zbuluan hollësitë e reja lidhur me NASA dhe planetin Saturn, si dhe nxorën në pa faktin që në planetin Neptun errat fryjnë deri në 2000 kilometra në orë. 3, 2, 1, and lift off of the Space Shuttle Discovery with the Hubble Space Telescope. Teleskopi hapësirës Hubble ka tërhequr vëmendjen e publikut si asnjë sond tjetër. Teleskopi u hodh në hapësirë në vitin 1990. I quajtur ndryshe si dritarja e universit, ai ka prodhuar qindra mijëra pamje spektakolare, të cilat kanë rritur ndjeshëm njohuritë mbi hapësirën. Astronautët së shpejti do t'i rikthehen hapësirës, ku do të vazhdojnë të çojnë përpara aftësitë e vërojtimit dhe do të vazhdojnë të zbulojnë sa më shumë nga misteret e universit.